ne do shkojmë në Moldavi për ta fituar ndeshjen, pastaj nëse e sigurojmë kualifikimin, duhet bisedojmë për këto gjanat. Akoma s'kam baru, janë dy ndeshje vendimtare, janë ndeshje shumë të rëndësishme për neve, dhe shpresojmë që të shkojmë Moldavi, ta fitojmë ndeshjen e rallës dhe pastaj të mendojmë për gjanat tjera. Mirë Elber, si po shkon ambientimi në kampionatin italian në Serie A? Shumë mirë, unë gjithmonë kam besu se muj me tregu veti në një ekip ose në një ligë më të fort, edhe është duke shku shumë mirë për momentin, shpresoj që të vazhdoj kështu. Statistika tregojnë Elber që jeni njërin nga futbolistët që keni vrapuar më së shumti në Serie A, teksa po isha disa statistika. Cili është sekreti i kësaj, Elber? Po shiko, puna e vazhdu... A ta the muna, po e thu ti? Hajtë, dëgjojmë pak ty prof, shkurtëzën prof, luta, pasaj e lëri. Tu jetë ti prof, sa e desh, ma mirë se onë. Shumë shkurt prof. Ja, ja, statistikat e Ilberit jonë edhe në ligën Serie A, kështu që këto nuk është befasi, po deshta me thonë që Ilberi përpos që vrapon shumë edhe jep zemën, krejt me spushorve edhe ekipit aty për luftën që jebon mes. Kështu që është motivi shtes kurse bashkëlojtarin i cili jep çdo gjë prej vetes. Ilberi është një motor që përpos që vetë ekzekuton edhe zbaton detyrat, ai edhe i motivon të tjerët për rreth. Kështu që edhe kjo është një sekret. Po, sido që tjetë, Ilberi e ka pas një fjali, kur kemi qenë në Ferizajs bashku, edhe une e pys grupin që ka mendoni për kundërshtarin, në mënyrë që të shofim të përbalohemi me Sviden. Fjallët e Ilberit kanë qenë, përsërit e Ilber nëse mundesh ato që i ke përsërit para 7-8 viteve. E, ke pas t'i prof, mbrojtjen agresive, gjithmonë. Ilberi thoshte, nëse i zbatojmë urnat e trenerit, na fitojmë. Kjo ka qenë fjallia maja e shpesh që i kemi ndëgju. Ilbera ishte normalisht, profa... edhe në fush, edhe ku në fush, edhe kur t'hy në fush, normalisht gjithmonë unë jam maksimumin, nuk më intereson se kush e bën gol, o kush asiston, unë kam dëshirë me fitu edhe më fut fush, me dhon maksimumin, me dhon gjithë shka për ekipin. Kjo ndoshta është që edhe më shumë më motivon. Po, mirë, Ilber, sa po keni kohë të ndjekni futbolin Kosovar dhe për cilën skuadër po bëni tifo? Normalisht, unë bëj tifo për qytetin tim dhe unë vjen keq për trenerin Ismet, sepse unë shikoj skuadrën e Ferizajt, sepse aty jam rrit, aty kam dal nga aty. Edhe normalisht, unë bëj për Ferizajn, por edhe një skuadrë tjetër që du të afitoj titullin Kosovë, është normalisht Drita, sepse dhe tifozat intelektualat gjithmonë unë shkrujnë, unë përshëndesin, edhe ata kam qef mi po gjithmonë mirë. Mirë, flasim pak edhe për klubin e Leqës, Ilber. Si po kalon të kjo skuadrë? Si të kanë pritur? Unë këtu po kaloj shumë mirë, kam gjetur një bashkëvendas timin me Don Berishën, që është një superlejtar që shumë në të ardhme do të shini në një ndër top ekipet evropiane. është një lejtar që kam pa shumë pak talent si kuraj që ka, kur ka marrë këtu, më ka ndimu më bjetu shumë, sepse për gju nuk e kam pas problem, se unë e flasë edhe italesh qysh, kur kam pas trenirat italian e kam su pe tyre, pa më ka ndimu shumë më bjetu me qytetin, me njerës, edhe kjo më ka bo mundi mirë që sot po luj gjithë ndeshjet këtu. Pra Ilbera është skuadra Leqës kulmi në karrierës apo pretendon të arrish majet edhe me shumë dhe ka pas në do një ofertë konkrete në javët e fundit që mund të ikësht në do një skuadrë një nara apo në qëshurën e vitit 2024? Qiko, për momentin jam i fokusun këto, por unë gjithmonë dëshiroj që të arri akoma më lartë. Synimi em është që të arri akoma më shumë, edhe fillimet e karrierës profa më një më mirë se gjithë aty, po them se pëse kam punu me ta, unë e kam tonë se gjithë mund dhe arri në një skuadër të modë evropiane dhe dhe arri vetëm ta kemi shëndetin edhe t'jemi shëndosh e mirë. Mirë Ilber, për fund, cilë është mesazhi juaj për të